Teksa pritjes së Dancing with the Stars po I vjen fundi, një tjetër surprizë është zbuluar ditën e sotme. Producentja Sara Olxha ka treguar se në premierën e madhe do të ketë një performancë magjike. Luiz Ejllit, fituesi I Big Brother Vipsi dhe protagonisti I filmit në kuadër të dashurisë do të ketë një performancë speciale. Spektakli kërcimi do të nisë më 6 shtator dhe do të transmetohet live çdo të premte në Top Channel.